Përshëndetje shikues të rrotës së Gjirokastrës, do të jemi bashkë në këtë ditar informativ lajme shkum ndër të tjera do ju të ndiqni. Për parandalimin e COVID-19, një rëndësi të veçantë merr aplikimi I vaksinave të cilat sipas studimeve të kryera parandalojnë edhe format më të rënda, siç është ai që qarkullon në shumë shtete të Evropës. Sot Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor u ka bërë apel banorëve të Gjirokastrës të mos neglizhojnë kryerjen e vaksinës. Temperaturat e larta shtojnë fluksin e punës në urgjencën e spitalit rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Rastet që janë paraqitur këto ditë për të marrë ndihmë të shpejtë kanë qenë kryesisht të ndikuar prej tyre të bëjnë të ditur burime nga ky shërbim. Ndryshime në kodin rrugor, nga nesër çdo drejtues mjeti do të ketë mundësi që brenda një afati kohor një ditor të ketë në dorë çdo dokument qarkullimi të dëmtuar. Këto ndryshime sipas kryetarit të degës së regjistrimeve të mjeteve në Gjirokastër Ardian Muçolli vijnë si rezultati kërkesave të drejtuesve të mjeteve. Një ditë në fshat është ndalur në një nga zonat më tërheqëse të lungjërisë në Nokov. Në fshatin e dy botëve për faktin e bashkëtesë shumë vjeçare të komunitetit Vendas dhe Ati Arumun. Për këto dhe të tjera, ju ftoj të na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Për parandalimin e COVID-19, një rëndësi të veçantë merre dhe aplikimi I vaksinave të cilat sipas studimeve të kryera parandalojnë edhe format më të rënda siç është ai që qarkullon në shumë shtetet e Evropës. Sot Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në Gjirokastër u ka bërë apel banorëve të mos neglizhojnë kryerjen e vaksinës. Pavarësisht situatës që është e qetë, rreziku për të infektuar me COVID-19 është prezent. Edhe për këtë Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Gjirokastër I bën apel popullatës të mos neglizhojë marrjen e vaksinës si një masë mirë mbrojtëse në kohën kur shtetet të ndryshme të Evropës po përjetojnë në valën e katërt të infektimit në formë më të rëndë. Specialisti I shëndetit publik, Bleda Rahmetaj, siguron se çdo vaksin që ofrohet është e sigurt dhe nuk jep efekte anësore. Duke qenë se Gjirokastra përjetoi le të themi një val të madh, domethënë infektimesh me problematika të ndryshme nga më të lehta deri tek më të vështirat, vaksinimi shërben le të themi si një mas parandaluese për të parandaluar forma të tjera të cilat sot në Evropë edhe në shtetet e tjera kanë filluar dhe përfliten le të themi e është quajtur vale e katërt. Për ta parandaluar le të themi këtë që quhet vale e katërt që në shumë shtete evropiane domon sapo kanë nisur, është mirë që popullata të ndërgjegjësohet dhe sensibilizohet për të vaksinuar. Dhe normalisht të gjitha vaksinat që sot domethënë gjenden në Republikën e Shqipërisë duke filluar që nga Pfizer, që nga AstraZeneca, Sputnik 5 apo CoronaVac apo Sinovac konsiderohen vaksina të sigurta, ka pipania e efikasitetit dhe efektivitetit që ato kanë. Këto janë vaksina që sipas protokolleve standarde të përcaktuara nga mjeku I familjes dhe sipas fashës që aplikohen sot duhet të aplikohen nga të gjitha grupmoshat deri në ato grupmoshat të cilat janë të rekomandueshme, pra thirrja jonë është kontaktoni me mjekun e familjes, caktoni një datë, aplikoni vaksinën për të parandaluar le të themi format e rënda të COVID-19, për të parandaluar domethënë hospitalizimin e panevojshëm, për të parandaluar le të themi dhe le të themi rastet me fatalitete të cilat në Shqipëri nuk kanë qenë të pakta. Pra, deri tani vaksinat nuk kanë dhënë efekte anësore përveç atyre që japin për gjitha popullatat grupmoshat, siç janë temperatura apo dhimbja në vendin e injektimit, por që të cilat kalojnë për 2-3 ditë dhe personi kthehet normalitetit. Që prej fillimit të vaksinimit në Gjirokastër janë aplikuar 21.200 doza të vaksinave anti-Covid, shka do të thotë që 10.000 qytetarë janë pajisur tashmë me pasaportën e vaksinimit. Qëndrojmë përsëri tek shëndetësia ku temperaturat e larta të këtyre ditëve shtojnë fluksin e punës në urgjencën e spitalit rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Rastet që janë paraqitur këto ditë për të marrë ndihmë të shpejtë kanë qenë kryesisht të ndikuara prej tyre bëjnë të ditur burime nga ky shërbim. Temperaturat e larta të këtyre ditëve anormale për muajin qershor kanë ndikuar në gjendjen shëndetësore të qytetarëve. Kështu shprehet shefi urgjencës së Spitalit Rajonal Omer Nishani, Bledar Çela, I cili thotë se rastet e paraqitur së fundi për ndihmë mjekësore kanë ardhur si pasojë motit të nxehtë, ekspozimit të gjatë në diell, mos konsumimit të lëngjeve dhe konsumimit të ushqimeve jo të freskëta. Përmes mikrofonit të RTS Gjirokastra, Çela na njeh me problematikat shëndetësore të pacientëve gjatë këtyre ditëve. Ne kemi pasur shumë raste me ndikimin që ka pasur temperatura, sidomos në moshat e treta dhe ekspozimi gjatë, sidomos gjatë orëve të mesditës,
dhe mos hidrimi mirë I pacientëve do pirja sasive të ujit mjaftueshme, sidomos sëmurët kardiak ose sëmurët kronik me sëmurët të tjera, që na janë paraqitur në urgjencë dhe kanë marrë ndihmën e duhur nga ndikimet që kanë pasur temperaturat e larta, po kështu do më thënë problemet me gastroenteritet, si duhet kemi parasysh kuptohet ushqimi mirë në këtë kohë, pasi ekspozimi gjatë I ushqimeve në ditë dhe në temperaturat e larta ka sjellë që kemi pasur shumë të pacientë në urgjencë që kanë ardhur me bardhë dhe me të vjella, në dhjetë këto ditë dhe po kështu shumë është komplet sezoni që I tillë, dhe po kështu dhe mosha e reja qëndrimi gjatë në diellë, qëndrimi në pundra, do duke mos pasur kujdesën e kapeles, kemi pasur shumë që kanë pundra në diellë dhe kanë pasur ekspozim të gjatë në diellë dhe në orët e mbasditës ose në drekë kanë ardhur në urgjencë dhe nuk kanë pasur ndonjë problem të madh shëndetësor, por që vetëm ekspozimi gjatë në diellë që I ka sjellë ata në urgjencë. Po kështu sëmurën kronikë ata janë të zakonshëm, po temperatura ka si rëndes, do më thënë të rëndes të kata në këto ditë që vinë. Po kështu një fenomen tjetër janë dhe alergjit, do më thënë, kemë pasur një shtim të rastëve me alergji, bile një dy rastë e kanë qëndë në qikë më të rënda se zakonisht, dhe një rastë bile ka vajtur dhe në Tiranë. Ndrojmë temën e informacioneve tona, ndryshime në kodin rrugor. Nga nesër çdo drejtues mjeti do të ketë mundësi që brenda një afati kohor, një ditor të ketë në dorë çdo dokument qarkullimi të dëmtuar. Këto ndryshime, sipas kryetarit të degës së regjistrimeve të mjeteve në Drejtorinë e Transportit Rrugor në Gjirokastër, Ardian Muçolli, vinë si rezultati kërkesave të drejtuesve të mjeteve. Nga 25 qershori hy në fuqi ndryshimet e reja në kodin rrugor, këto kanë të bëjnë me afatet kohore të ndryshimit të pronësisë së mjetit, në rast humbjeje, vjedhjeje apo shkatrim të lejes së qarkullimit, si dhe në rastet e humbjes apo shkatërimit të targës së mjetit. Sipas Ardian Muçollit, kryetarit të degës së regjistrimit të mjeteve në Drejtorinë e Transporteve në Gjirokastër, këto ndryshime do të sjellin shumë lehtësi për qytetarët dhe kanë ardhur si rezultati kërkesave të drejtuesve të mjeteve. Duke filluar nga data 25 qershor I këtij viti dhe në vazhdimësi, pra nga dita e nesërme, do të ketë shumë lehtësira në afatet kohore të procedurave të ndryshimit të regjistrimit të automjeteve. Konkretisht, në mbështetje të nenit 93 fraksion 1 të kodit rrugor, ndryshon afati kohor I ndryshimit të pronësisë. Pra, në nënshkruhet një kontratë shitblerje më datën e sotme dhe ky afat kohor ishte deri në 10 ditë. Duke filluar nga dita e nesme, ky afat nuk do të jetë më 10 ditë, por do të jetë deri në 30 ditë. Mbas përfundimit të këtij afati, do të ketë mas administrative gjop nga organet e kontrollit të policisë. Së dyti, në rastet e humbjes, shkatërimit, dëmtimit të lejes qarkullimit, deri dje qytetarët prisnin një afat kohor prej 30 ditësh dhe pajiseshin me një lejë provizore po me këtë afat. Duke filluar nga dita e nesërme, më nuk do të ketë afat vleshmërie 30 ditë, por qytetarit do t'i kryet shërbim brenda ditës duke paraqitur vërtetimin e denoncimit të lëshuar nga organet e policisë dhe deklarimin e përgjegjësisë pranë sporteleve të regjistrimit të automjeteve. Së treti, ndryshon afati I regjistrimit kur humbet targa, dëmtohet apo shkatrohet. Dhe në këtë rast, qytetari priste deri në 15 ditë. Nuk do të presë më 15 ditë, por do të kryej shërbimin brenda ditës duke paraqitur vërtetimin e denoncimit nga ana e organeve të policisë. Pranë kësaj drejtorie tashmë kushdo që ka një problem me targën, patentën apo ndryshimin e lejes së drejtimit, duhet vetëm të paraqitet pranë sporteleve për të marrë shërbimin e kërkuar. Ndjekim një blok nga rendi gjatë 24 orëve të fundit. Policia kufitare Kakavijës në bashkëpunim me forcat Frontex dhe drejtoria vendore policisë Gjirokastër kanë arrestuar në flagrancë 23 vjeçarin me iniciale TAV, banues në Fushkruj, teksa po transportonte emigrantë palishëm kundrejt fitimit. Mësohet se I riu u shkapur në vendin e quajtur Ura e Glinës duke transportuar me automjetin Chevrolet. Katër emigrantë palishëm nga vendet e treta në drejtim të Tiranës,
kundrejt vitimit 200 euro për person. Materialet I kanë kaluar prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër, për veprime të mëdhenjshme për veprën penale ndim për kalim të palishëm të kufive. Në qytetin e Përmetit janë goditur dy raste të aktivitetit të kundërlishëm në fushën e lojrave të fatit, ndërsa janë proceduar penalisht dy shtetas. Mësohet se shërbimet e komisariatit të Përmetit kanë proceduar penalisht për veprat penale organizim të lotarive të palejuara, si dhe fshehjat të ardhurave shtetasin me inicialet e M, 33 vjeç banues në Libohov, pasi është konstatuar se në ambientet e lokalit të tij kushtronte aktivitetin e palejuar të basteve sportive nëpërmjet tabletit, si dhe ishte I papajisur me kasë fiskale. Ndërkohë, shërbimet e komisariatit të policisë Përmetit kanë proceduar penalisht për veprën penale vënje në dispozicion të lokaleve për lojra të palejuar, shtetasin me inicialet DI, 43 vjeç banues në Përmet, pasi gjithashtu në lokalin e tij janë konstatuar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale, një server dhe aksesor plotësues me anë të cilave dyshoi se kryej aktiviteti palejuar I lojrave të fatit. Materialet proceduriale për dy shtetasit kaluan prokurorisë për veprime të mëdhenjshme. Bashkia Gjirokastër dhe Qendra Shqiptare për Popullsi dhe Zhvillim kanë lançuar projektin Fuqizimi I Përgjegjës së Sektorit të Shërbimeve të Kujdesit Shoqëror ndaj dhunës në familje dhunës me bazë gjinore. Këto nisma kanë për qëllim të japin fund dhunës me bazë gjinore në vendin tonë. Fuqizimi I përgjigjes së sektorit të shërbimeve të kujdesit shoqëror ndaj dhunës në familje e dhunës me bazë gjinore ishte trajnimi I kryer nga Fondi I Kombeve të Bashkuara në Gjirokastër për trajnimin e personelit shëndetësor dhe shërbimit psikosocial për të adresuar të gjitha format e dhunës. Kjo ndërhyrje mbështetet nga qeveria suedeze dhe ka për qëllim të japi fund dhunës me bazë gjinore në Shqipëri. Qëllimi I ardhjes në Gjirokastër është për të trajnuar punonjësit e shërbimit social për të adresuar dhunën me bazë gjinore. Ky është një trajnim që lidhet me forcimin e kapaciteteve brenda kësaj strukture dhe jo vetëm të punonjësve të shërbimit social, por edhe strukturat mbështetëse të tyre me qëllim që të adresojnë të gjitha format e dhunës, të japin ndihmën e duhur dhe të zbatojnë gjithashtu dhe legjislacionin në fuqi. Ky trajnim është paraprirë nga trajnimi I punonjësve të shëndetësisë dhe gjithashtu ne në për shembull ditën e djel kishim edhe një takim të rëndësishëm për të adresuar çështjet e dhunës nga punonjësit e policisë kufitare, nga shërbimi social, nga punonjësit e shëndetësisë, nga organizata shoqërisë civile, por fokusi në këtë rast ishte popullsia që vjen, pra popullsia migrante me qëllim që t'i jepë edhe atyre ndihmë e duhur. Kështu që kemi patur tre struktura të ndara sipas sektorëve që mbulojnë me qëllim që të adresojmë të gjitha format e dhunës, të mirë informojmë për sa I takon ndryshimeve në legjislacion dhe ndërhyrjet e reja, të cilat janë të mbështetura dhe me aprovime nga institucionet e Ministrisë së Shëndetësisë, me qëllim që edhe vetë punonjësit të jenë shumë të mirë njohur pra për zhvillimet më të reja. Faktikisht trajnimi mendoj se është një komponent I rëndësishëm në përmirësimin e punës që bëhet, për shembull në këtë rast për format për adresimin e dhunës me bazë gjinore, sepse vetë punonjësit shpeshherë në ritmin e tyre të përditshëm, në rutinën e tyre të përditshme, ndoshta humbasin ndonjë element për sa I takon, po themi, procedurave standarde, përmirësimit të legjislacionit, kështu që këto lloj trajnimesh japin mundësi të mirë njohen. Nga ana tjetër, I jepet mundësi personelit që të rritet profesionalisht, por edhe të jetë I bashkërenduar me të gjithë zhvillimet në vend dhe për te I vendit në rajon, në Europë, e kështu me radhë, sepse edhe këto ndryshime që ndodhin në kuadrin, në rastin për shumë procedurat standarde të veprimit për përgjigjen që sektori psikosocial I jep dhunës, këto janë shumë të bashkërenduara me të gjitha udhëzuesit dhe me po themi dhe përqasjen europiane, sipas standardeve dhe në vende të tjera. Këto trajtime do të shtrihen në 61 bashki të vendit. Panajiri virtual I punësimit ka shfaqur një interes të ndërsjellët si nga ana e bizneseve ashtu edhe nga punëkërkuesit. I mbajtur për herë të parë në sistemin online janë kryesisht të rinjt më të interesuar për të gjetur një vend pune. Panajiri virtual I punësimit I cili u mbajt pak ditë më parë nëpërmjet këtij sistemi I aplikuar për shkak të kushteve të pandemisë ka rezultuar I suksesshëm për të gjithë operatorët, bizneset dhe punëkërkuesit. Janë kryesisht të rinjt ata të cilët janë edhe më të updateuar me internetin dhe kanë shfaqur edhe më shumë interes në këtë panajir. Nga ana tjetër, vetë bizneset janë përshtatur me këtë sistem online,
i njohur botërisht për avancën e kërkimit të fuqisë punëtore. Panajri virtual që u realizua këtë vit ishte një rrisi si për gjithë qytetarët që morën një informacion më të detajuar, ashtu dhe për vetë ne si specialistë të zyrave të punës. Megjithatë është një nevojë e situatës që gjithë shoqëria jon po jeton dhe sigurisht zënë nuk mund të mbeteshin pas pa u përfshirë në këtë situatë. Ishte hera e parë që u realizua ky panajër virtual në të 12 rajonet që përfshin zyrat e punës, Dyrak pa në përgjithësi. Dhe do të themi që ja kemi dalë me sukses. Kemi patur subjektet interesuara për të shpallur vendet e lira të punës, gjithashtu dhe shumë të rinj kryesisht, sepse duke patur që janë ata që përdorin më shumë telefonat dhe sistemet online, ka patur shumë të interesuar për i tyre që kanë bërë kërkesat për vendet e lira të punës dhe intervista online. Ka paraqitur gjithashtu dhe CV-t e tyre. Megjithatë, duhet të kuptojmë që është një situatë që të gjithë ne duhet të përshtatemi. Subjektet janë të parët që kanë kuptuar këtë situatë dhe kanë qenë ata që janë të interesuar, duke bërë dhe regjistrimet në sistemin e tyre të fiskalizimit, gjithashtu në sistemin e Albania për të aplikuar drejt për drejt për kërkesa për vendet lira pune, që përkthehet automatikisht në fuqi punëtore shtesë për këto subjekte. Pas panajrit të mbajtur në mënyrë virtuale, tashmë për të gjithë punëkërkuesit është zyrtarizuar edhe faqja online e punësimit. Ciklimin e reportazheve një ditë në fshat është ndalur sot në Nëkov, në njësinë administrative Lungjëri, në një nga fshatrat që ka ditur që prej vite me radhë të ketë një bashkëjetesë fetare, kulturore dhe etnografike. Në shëmbu për të gjitha zona. Fshati Nëkov është mbas Gojdanave është mbi 300 vjeçar. Ka patur rreth 40-50 shtëpi, rreth 300 banor. Ky është një fshat i vjetër që është rrethuar me ka rreth 3 kisha, Shënkolli, Shën Ilia, Shën Gjergji. Dhe me disë fshatit tonë dhe fshatit Mingull është manastiri Drenorës, që që e Shën Sotit, që ka qënë si një lise që kaloni njerëzit nga Muzeqea edhe kaloni për në Janin. Ka qënë me hanë, me fjetje, ka patur bakti, blektori, atje që flini njerëzit gjatë udhëtimi që veni për në Janin. Shko, unë në këtë fshatit nuk jam i ardhur, se jam e origjinë në Adoksati. Po, kur eram këtu në 55-ën, mbaj mend të parë që jenë Mihal Gjoni, Nase Lefteri, Misto Doni, Kiqo Gjarau, Hari Lajdoni, Kiqo Ladaniti, Nase Dudi, dhe këta të ardhur janë, po më duket, si pas të vjetë i fare këtu ka qenë Mihal Gjoni, Fotini Gjergji, ka qenë Mite Gjavara, tjetë Gaqe Dhima, edhe Kiqo Gjarau, edhe Thanas Gjarau, këta kam haritu, edhe Gaqe Qiqi. Komiteti Vlah ka ardhur aty në vitet 55, të parët vëlej kanë qenë kaporanajt, pas nda erën totaj dhe më në vitet 60, edhe më pas eri dyndje madhe vëlejve këtu që edhe fshati në kohë dominon më shumicë vëlej sot, janë bitë të vjetë familje vëlej. Për shtatën mirë shumë, kaloni mirë.
Në ato periud në sistem ishin të tërë në punë, bujqësi, punon bujqësi, blektori, në ndërtim, edhe shkonin mirë, ishim këngë e valle. Edhe sot me këta banorë që jemi, se ka niku në emigracion shumisa, edhe sot që jemi këtu, ne kaloj mirë me këta vëllet, jemi dhemi e vim. Fshati në Kovë nuk ka patur asnjë. Do me prunë kushje me vëllet, këtu në fshatë djemë të se vajzat tona nuk kanë marë. Për çfarë arsye? Thjesht jo vlej, jo ortodoks, vetëm thjesht opinion. Neve kemë ardhur nga një fshat tjetër nga Mashkullora. Ne ishim përpareshim private në Përmale, siç e kishim jetën edhe atëherë. U stabilizuan në 56 në fshatin Mashkullora atje vërtet. Pastaj kemi ardhur këtu në fshatin Okov në 64. Dhe këtu ishin më përpara nesh kishin një 5-6 familje fis, apo jo dhe si. Ishin kapurnejt, ishin poqajt, ishin totajt, edhe shupulejt. Këta ishin si fise. Pastaj më mrapa erdhën të tjere, ushtua, mi gjatë neve nuk e kemi atë dalimin në fshatë, përshëmë vlaha apo fshatar, ne jemi rritur bashk, jemi, morëm traditët e vëndit, të fshatit, kemi këlluar me fshatarët, kemi vajtur, kemi ardhur, këto e kemi, përshqipi më të mira, edhe neve ndaj fshatarve, edhe fshatar ndaj nesh. Kryshi, jo, nuk ka patër. Po për çfarë arsye? Ta shti, arsye është kjo për shumën se si shkje atere tradita, zakone, për shumën që mos nga trojshin vlejt me kaurët, kaurët me muslimanët, e që tjetra shëgurë kjo, tjetra shëgurë. Nuk është dojë diçka për shumën që mos bëjshin kryshira, është gjithë këtë gjithë po, kështu që e ardhë që në fillim që për para, edhe kështu vazhdoj dhe në të kohë, kurse të ashti ka ndryshur puna. Në kova tita ditës, po shdorojt në një aset të vyër turistik. Përveç objekteve të kultit, burimeve janë kryer dhe investime nga organet përgjegjse në pjesën e infrastrukturës, si sheshi fshatit dhe rrugët e brëndshme. Ky faktor e bën banorët të shdorojnë shtëpitë e tyre në bujtina për të mirëpritur vizitorët që zgjedhin Okovën si destinacion. Këto investime, si shprehen banorët, janë pozitive për gjallërimin e zonës, duke rritur dhe perspektivën për zhvillimin e agroturizmit. Fshati në Okovë është një fshat i shtruar i mirë. Do të thënë, shtëpit janë të tëra të sistemuara, të rregulluara që mund të kthehen dhe në bujtina për turizëm, që bile kanë arë një dy në Tirana dhe kanë këtuje shtëpit e tyre në Butin, në turizm që vinë. Një qëria kodhima dhe a i ka bërë një objekt shumë të mirë aty që do të thejë në Butin dhe ajo. Në të fshatë ndodhen dhe tre kisha. Një kishë që është në hyrje të fshatë që është Shën Nikola, ajo është ndërtuar me fondet nga vetë emigrantët edhe fshati. Është Shën Gjergje, Shën Ilia. Edhe si që thashë dhe manastiri Drenovës që është gje vjetër. Po fshati në Kovi ka agroturizm, do me ka një koqire të mira që dinë dhe gatuajnë. Këtu mire me perime, me blektori, do me thënë në Kova njife dhe unë si odhise me ndryshimin e sistemi të mora me kultivim e perime që trektuja në qytet. Edhe ka shumë njerëz edhe na vëlejt janë në këthyër në Baçevan dë mirë, kultivus të mitë të perimeve, vreshtarisë, prodhojnë raki, prodhojnë verë, do më thënë që ka resurset shumë të mira në Kova, fshat i shtruar me ujë, e specifik në tëra fshat rrëdhënë, është Shqetua Lungjote, që ka marë emrin, është Ranaja Lungjote, është Byreku, i Lungjërisë, si me lakra ose me qumësht edhe me vedhë, është Birjami, i pjeku në saqë, me mishë, është lakrori që bëhet dhe lakrori për vitëri, është baklavaja lungjote që bënin nëna tona e bënin të shkëlqyer, domethënë për vitëri se atëre bëhesh vetëm për vitëri bëhesh baklavaja. Edhe një gatuesh edhe një formë me peta që quhet dhiple, bënin që bësh si rreth ajo rrethore një dhiple shkëlqyer që e bënin të parët tona. Edhe sot bëhet. Investimet ka patur që nga rruga një. Shërruga deri në qëndrë të fshatit, pasaj bërë qëndrë e fshatit sheshit, ndërtua kisha e re, Shën Nikola që tash, një pjesë e rrugës deri të Qezba që është betonuar, asfaltuar. Sistemimi Qezbën së përtej të kshpelat që është sistemuar dhe ajo.
Tani po sistemohet një pjesë e rrugës që vetë tek kisha Shën Ilia që është në majtë të shpellës që mund ta shikoni që të veni dhe vetë tani se atje janë punëtorët që punojnë. Edhe një thua që në kova është fshat Unaz. Shtëpit janë të tëra të sistemora të reguar që janë apo sapat, bujtina për turizëm. Po, me qënë se emigracioni kanë ikur dhe i kanë bildur, vinë në majnë gusht, vinë këtu, ka një gjallëri, në majtë vishë në majnë gusht, ka një gjallëri, fshati në kohë. Të knaqet shpirti, dje me vajza që vinë. Pikërisht edhe unë për nga smë dhe kam bërë dhe unë ca investime këtu në shtëpi që edhe shtëpia ime mund të kthehet një bujtin që mund të vinë turizëm pa frikë, sepse gruaja ime është Safi Lungjote na Këllëzi, që është me tradita përgatime Lungjote, që të kënaqen gjithë turistat që mund të vinë. Ne vetë është këtu në fshatë kemi ngellur pak a shumë prezi i tretë këtu në fshatin tonë. Ka një 3-4 familje pak më të reja, që mirë edhe me punë të bujësisë, mi po neve më shumit se jemi moshe tretë, neve e kemi një gjakë pasur punën, që në kone para edhe nuk rinë do të papunë, mirën me këto kushtër dhe fshati, që kemi këtu vërdalë me baktit sa për të ekonomin dhimësës në fshatë. Në kova si fshatë është nga fshatët më të bukur në Lungjeri. Ta zëmë, Zoti e ka dhënë në këtë vënd, haj të bukur, ta shishë në dorë e njerëzve, qoftë neve që jemi, se neve moshe trejtë e mbajmë dhe fshatë në këmë sot për sot, se të rinë ka nikur, edhe mi përsi fshatë për turizm është nga fshatët më të mira. Neve mundohemi të mbajmë fshatin, ka shumë punë për të bërë, po me gjithë të fshati është për turizm, po që të bëjë turizmi, mosha jore që pak e vështirë, se këtu do të vinë të rindë, që të hapinë, të punojnë, të ndërtojnë, të bëjnë hotele, të bëjnë magazinë, të bëjnë në ato... është më betë përshme që të vinë të rindë, ka shtëpi të mira këtu, ja përshme kjo shtëpi që bënd tjep të mi përshme në vitin 2011. Kjo shtëpi përshme që është me dy kate, ka 4-5 doma këtu, mi pa të ashtë kush të presu turistës këtu. Këto të jenë të rindë, që të gatuajnë, të bëjnë, të presin, të përcjelin, neve moshe të redhë, shdo pëjmë neve, nuk keme gjëmë. Investime jam bërë. Fillim ishtë të bëjë kjo sheshi platia këtu, është një sheshi bukur aty, u bëjë kisha me kontributin e fshatarve. Me kontributin e fshatarve është bëjë kisha, fshatarët ndihmuan, pastaj filluan të bëjnë sa riparimi rrugës, lagje për temi është bërë rruga. Ta shi filluaj të bëjtë rruga tjetër, me ndoje përshme që do të bëjtë edhe rruga tjere në mingur kër rruga tjetër, investime nga shtetit këto janë. Që të këthen të rritë, janë emigruar lakë, do të kenë një bazë këtu që të investojnë, të ndërtojnë, të kenë përkraken një nëzite edhe nga shteti, me qëllim që të vinë këtu, të punojnë, të ndërtojnë, të hapet këto bujtinat për turizm, për është puna përshme që të kenë një si punë garancia, të punojnë edhe nga shteti, se ndryshe këta, se si mund të vinë një jeri përshme është largua përshme në emigrim, të vinë këtu të këthet, në shbaza i do bëjë, po pato një mbështetje, me inisiativë përshme është jeri mund të bëjë, po ka dhe moshën, ka njërën, ka tjetër, ka par dhe më jashtë, gjera më të mira, se eksperienca, tradita që shikon njërëzit jashtë ashti, këta punë mund të bëjmë vetëm të rinjtë, që ka par dhe botën jashtë, me qëllim që të këthejnë dhe këtu, po dhe këtu të këtë një mbështjetë, vëshë më se ku, se si dhe bëjtë këtu. Në kova dhe zonat e tjera rurale, të krahinës e Lungjëris, i kanë zjerë në pah vlera tradicionale dhe historike që ata kanë, dhe meritojnë përkushtimin maksimal për të shdëruar në promotor të zhvillimit turistik dhe ekonomik. Kemi ardhur në funde për këtë ditari informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në rrotë Qershor bashkë ndajmë tuk duke lënë në shoqërinë e programeve tona në vim. Shikim të këndshëm. Mirupafshim.